grazie per questo invito che... Certo, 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 il piacere è tutto nostro. Faleminderit shumë, unë nuk më hajt, vetëm një tiramisu. Jo, po tirami gju tani. Po qarë? Stai parlare italiano? Albania ha due gravi problemi. E? Po? Qa tha? Qa tha? Jeni due gravi problemi? Mafia e appalti sospetti Valdastico nel ciclone. Sì, certo, certo. Ciclone, tha, dy grame probleme, tha, jeni ciclone, tha, me mafia. Po, pastaj? Mos qesh, zoti kryeministër, të lutem. Noi siamo, diciamo... Che? Una piccola Italia dal punto di vista della lingua, della cultura, della... Fa, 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 allora adesso spiego, fa. Da notti fa leoni, dal giorno coglioni. Io... Sì. Mafia a Verona... Sì, le carte che in guaiano bindi evoca bocca l'ascioglimento. Sì, certo, bocca certo. Lupo de andenga certo. Brindisi. Olio con mare. Olio con mare. Me se pak ai, pane. Një minut, është ai hashtagu vaj me det që përdor il nostro primo ministro, che si chiama... Voglio dire che guardando lo schermo le immagini sono abbastanza forti, ma... Certo, sì. Ma non è vero. Ma non è vero, ma non si tratta... No, non si tratta. Si tratta di grasso. Mi senti tu, Nier? Senti tu. Mi sento. Tu devi sentire cosa dice il primo ministro. La Juventus deve andare, si deve creare una squadra che noi vogliamo. Tu senza sei queste... il mio Ronaldo! Tu ti marci che c'è partizani invece di Juventus. Nada partizani. Dice. Applausi. Sentite voi, cosa? Per 4 anni Albania ha avuto un ministro dell'interno, Saimir Tahiri. Sì, ha parlato in albanese. Oh. Fa Saimir Tahiri. Saimir Tahiri e kuptuam, Saimir Tahiri do mi thëm, Saimir është Tahiri. E kuptuam, këtë e kuptuam. Io ho detto al mio amico leader dell'opposizione, cosa vuoi? Ministero degli interni, va bene. Va bene, perché a to si sta così a cuore questa società? Sta a cuore, ma ka zemër edhe ne tha dhe tosin. Kush është tosi tani? Edhe tosi, edhe ne piacciono le pieshke di lapardaja. Le pieshke, peshke thon peshku çoku fiori, mos ta ngatro tani. Tani është peshku, është pjeshk. Një nga të dyja. Michele Croce. Mostra le foto che in guaiano Flavio Tosi. Basta con l'italiano, per favore. Michele Placido. Ka luajtur tek filmi Oktapodi dhe Pjovrën. Si, Oktapodi dhe Pjovra janë e njëjta gjë pak a shumë, por nuk ka problem, Rozi, se ti je një Silvia Conti e vërtet do ishe, po nuk je, nuk je. Zoti Fiori, zoti Rama, ku ishte? Il signore con Bruno Vespa. Ah, ka shku me Vespa. Surai uno. Shkoj me Vespa. Ma dai, per favore. Ma io, con la premessa che io non parlo mai dei miei avversari e con gli avversari in una lingua diversa da... Ma no, lo so, do kthehemi pak nga italishtja të kalojmë tek latinishtja. Tempora, o mores. Mores onida meqo. Ashtu, o? Mos mazim e goj emisioni, thot. Një minut, se kishte të ftuar interesant. Kë kishte? Ndiqe pak, Bledar Çulçin e njeti. Si emër i njohur kështu. Edhe si portret do të vijë i njohur sapo ta shohësh. Ja ta ndjek. Është një situatë krejt normale. Ajo që nuk është normale, që është jo normale, pastaj çdo gjë tjetër është krejt normale. Kjo është anormale, jo, më fal. Është krejt normale dhe mbetet, do mbetet anormale dhe problematike, pastaj çdo gjë tjetër është krejt normale. Çfarë do të thuash popullit sepse të pyesin? Që zonja Thomaj është nga zonjat më të qarta. Qa do t'i thuash partisti kur tonë, pse e mori? E kam ftuar unë, dhe unë e falenderoj publikisht, ju përgjigj ftesës time. Më bëj mirë sa ke ndorë, bëre mirë, gjete mirë, dëgjo mua. Dhe unë i kam si këshill, si bord, këshillimor,
që të këshillohem unë si minister. Tëra të lafet të bukra gjithuan për mbledhje tje, po që për pjetë, janë si punë e hiri që më lona për të maces. Unë jam ministri, kur të vi ministri tjetër, të zgjedhi njëri tjetër pa diskutim. Kur të vi ministri tjetër, të zgjedhi njëri tjetër pa diskutim. Ne jemi drejtues këtu, e fjala na peshon shumë, ndaj duhet jemi të matur. E dëgjova. Po, edhe mua më ka bërë përshtypje prezenca... Aroganca me cilën flasin. Jo, flasin, po përmendim emrin e zonjës Themie Thomae, shoku Fiori. Jo, pikërisht pra, sepse kjo lloj arrogance i karakterizon dhe del tjetri, do thua se është ministër tjetri, ministri i bujqësisë. Ministrat po nuk patën arrogancë, nuk kanë ministra shoku Fiori. Sigurisht dhe thotë e mora unë, sepse kshu doja unë, kur të vija ai tjetri pas meje. Të bëj ç'të doj. Më falni, zotit Shulqi, nuk duhet harroni një gjë. Karrikja është e shtetit, mos e harroni këtë. Sot je, nesër s'je. Duhet të jepni llogari, jo të tregoni arrogancë dhe thoni, po, kështu e mendova unë, kështu doja unë. Ja, se ka rregulla. Dhe me që jemi tek arroganca e pushtetit, Roze, se ti e di që kur je në pushtet se shmeng një lloj force, se ç'të hipet një lloj deliri, se ç'të futet vetja kështu i pamposhtur. Do më të them një gjë, sikur edhe të denim atë ngrihen pa të lartë. Ha një. Ne mëso sikur të marrin kështu. Se mos e kemi provuar pushtetin edhe. Jo, mëso kemi provuar, po kemi parë shoku Fiori. Ariana, vazhdon. Përpjekjet e saj për të takuar ministren zonjën Belinda Balluku. Të shohim në një emision investigativ, duket pash se si një institucion, një ministri, jo vetëm që s'kthen të përgjigje, por as nuk merrte mundimin për të thënë që nuk kam informacion. Pikërisht, zonja. Faleminderit zonja Kryemadhi. Pikërisht. Ariana, presim. Ka javë të tëra që shkon për të marrë një përgjigje dhe dënohet me mospërfillje nga ministria. Ndiqeni pak. Sërish tek Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, kampione në shkeljen e të drejtës së informimit. Kemi hyrë në javën e tretë që nuk na kthen asnjë përgjigje në lidhje me pyetjen tonë mbi zbazë ligjore. Ministria Balluku ka nxjerrë dhe më pas firmosur urdhrin me numër 47. Tashmë jemi bërë edhe objekt bisede. Pse do të thoni ju? Në protestën e ditës së djeshme, në fakt zonja Monika Kryemadhi ka dalë dhe ka folur në një pjesë të deklaratës së saj edhe për ne të dyja, për konfliktin që kemi këtu në ministri. Zonja ministre, na bëtë edhe objekt debati, na bëtë edhe objekt bisede. Në një emision investigativ, duket pash, se si një institucion, një ministri, jo vetëm që s'kthente përgjigje, por as nuk merrte mundimin për të thënë që nuk kam informacion. Që njëri ju dhe thotë që ore nuk kam informacion, ju lutem më lëni pa kohë, sepse nuk mund të kthej përgjigje për VKM nga më të ndryshmet. Kërkesën tuaj, jemi detyruar ta trajtojmë çdo ditë. Për çdo ditë, po kemi hyrë në javën e tretë. Ka që kemi atë hapur. Të paktën zyra e medias duhet ta njohë ligjin për drejtën e informimit, duhet ta di që e ka shkelur atë ligj. Kemi detyrim ligjor. U bëm telenovel turke u bëm. Edhe vërtet jemi bërë si telenovel turke. Po të shohësh ndjekësi dita ditës rriten. Shohin se si Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe emisioni BUM nuk shkëmbejnë dot dhe nuk kanë asnjë komunikim me njëri tjetrin. Duke qenë se jemi pranë institucionit të bashkisë, kemi edhe një propozim për këtë institucion. Ky është muri i jashtëm i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Ka dy emra rrugësh të shkruara në dy pllakata këtu. Kjo është rruga Abdi Toptani. Propozoj që duke qenë se kam një kohë të gjatë, që pres ministret dhe më së shumti qëndroj në këtë rrugë, kësaj rruge t'i vjet emrim, rruga Ariana Loçe. Ndërsa kjo këtej është rruga nga hyn dhe del gjithmonë ministrja me Audin 093 duke u treguar indiferente dhe duke mos pranuar asnjëherë të ndaloj apo të na jap një informacion. Propozoj ti vjet emri rruga Belinda Balluku. Në fakt nga një pritje kaq e gjatë duhet mbetet edhe një kujtim. Sa interesante është kjo këngë, sidomos për ata që po na ndjekin nëpërmjet radios. Radio ora 96.7 MHz. Ndaj mos e hiqni muzikën. Unë do vazhdoj t'ja bëj pyetjen ministres. Mbi zhbaz ligjore e keni nxjerr urdhrin me numër 47, zonja ministre. Kalojmë në publicitet, por... Duhet falenderojmë Rapidol S, faleminderit për mbështetjen. Zonja ministre, presim ne! Publicitet! Bravo, Tuna, largoni. Do të denoncojmë sot, Rozi, një aktivitet të palishëm.
Të kuj do thuash ti? Kujt, po kujt? Të ambulancave private. Si të ambulancave private? Po, të cilat ofrojnë shërbime mjekësore, Rozi, pa e patur licencën për këtë lloj veprimtarie. Mm, do thuash ti, po ku e gjejmë ne këtë ambulancë private? Po pse s'më le ta them? Ha një herë thuaj, ha. Ku e gjejmë shokufiori këtë ambulancën private? Ua, ku e gjejmë? Tek shërbimet funerale, Rozi. A më çkete ti? Çkemoj? Gjithë natë botë do shkojmë. Hej, zotë, po të friksa. Si të shëpi, do me thënë, shkojmë me ambulancë për natë botë? E, po tani... I interesi shokufjori? A gjithë që ofrojnë shërbime funerale, Rozi, kanë këta ambulancët dhe zakonisht e kanë për të transportuar të vdekurin. Mirë po, tani mund të ndodhë që transportojnë një kufom një herë në muaj. E qa do rikote parkuar ambulanca? Jo, ofrojnë shërbime mjekësore. Do thuash ti kanë licencë për ta bërë këtë punë? Sigurisht që nuk kanë licencë për këtë lloj veprimtarie. Do thuash ti vihet në rrezik jeta e qytetarëve? Sigurisht që vihet në rrezik jeta e qytetarëve. Do them unë. Do thuash ti. Po shërbimet funerale nuk do e bëjnë ndonjë lek? Po edhe do e bëjnë ndonjë lek. Do them unë. Do thuash ti nuk i prishim ne punë këtyre shërbimeve funerale duke denoncuar këtë lloj veprimtarie? Çfarë do thoni ju pas pyetjes time që do thoja unë më thuaj ti? Nuk e di, au kishim. Nuk e di. Por duam të theksojmë që nuk kanë licencë për ushtrimin e kësaj veprimtarie. Ndiqeni pak. Emisioni Bum do denoncoj ditën e sot me skandalin e lidhje me funksionimin e autoambulancave private në vendin tonë. Në fakt, ky është një shërbim i palicencuar nga ana institucioneve, por me këto autoambulanca ofrohet shërbim mjekësor pa asnjë lloj rregulli dhe kushti. Emisioni Bum ka zbuluar se më së shumti ata që ofrojnë këto shërbime me autoambulanca private janë agjencitë funerale, të cilat duken se shërbimet për të vdekurit dhe për të gjallët i kanë bërë bashk. Më ka thënë që kemi ambulancë për transportuar në njeri nga shqitali këtu të që e gjerim në terapë. Sa po për moment, ti fol me këtë, po është ka njësë për korëshe. E i shoferi. Për këtë dur, për të anite? Jo më po pjesë që të di se kemi me këtë, do më tonë. Jo e pa më e kërë shupa. Jo, me gjitha të, merë këtë numëri, se ki është e shefi jonë, tani sa ka ikaj, sa ka ik. Merë ato, më të osi një ambulancë... Me sa le të bëjnë shumë të vënë, dhe po të ke i denë. Ne në kontorë, kur i pasë, i arvin të i ditani. I ka me gjene të mira, ka ne oksigena. A i ka me vene, oksigeni i ka në do. Jam të po shkartojnë të i ku për forë, se në vene shkartojnë oksigeni në kuaj. Oksigeni, se? Po. Po vetër një ambulancë ka i? A i një ambulancë, se këta të tjera di ka gjithë të për funerale. 0-6-8 Alo. Alo, si kalova, mirë? Mirë, çfarë bën? Të ofroni shërbim ambulancë private? Po, po. Atëherë dua të transportoj një njeriu tim. Po. Nga Tirana në Lushnjë. Është kur do të rënd? Po. Po sot mendova nga pasdita. Po un aktualisht tani ambulancë po e nis për në Korç. Ti ambulancën e ke me oksigjen të paktën? Po, me oksigjen, me oksigjen. 120 mijë lekë, ba. Po ndonjë mjek keni ju? Mjek jo, mund gjejmë ne infermier, mund të flasim nëse janë të lirë këto dy që jo, mund të vinë. Dhe ata duan një pagesë tjetër plus pastaj. E kanë tarifë fikse për zonën, nuk është se kanë lidhje me atë. Sa kushton ajo? 50 mijë lekë. Domethënë 170 në total. Po. E kuptoj. Po është infermier, nuk është mjek, në një mjek nuk e gjejmë dot, se tani ja, infermieri mos nuk e din dot. S'ma merr me ja të vin. Kategori shqiptarët. Jo, shqiptarët nuk merren vesh, Rozi. Kërkon edhe staf mjekësor. Kërkon shqiptari edhe infermier. Po tani. Jo, po do të marrim edhe një këngëtar që ta kalosh rrugën. Ta kalosh rrugën me muzikë. Nuk e kuptoj fare. Tani kurse e 50.000 lekëshin? Dashka 50.000 lekë. Me 50.000 lekë? Shumë pakuan 120.000 lekë si zotëri, e qonë aty nëse haron të marrë frym tjetri i vë oksigenit. Ja fut shoferi atë të oksigenit ta, se qa kam i vë oksigenit një personi asgjë, e për shoferi ma dje bëdhe a i të rrugë, a i të vërën që oksigenit. Nuk e ti, shqiptarët nuk kënaqen kur, po ne shkuam edhe diku tjetër. Ku shkuat? Se ka pazare dhe pazare, moj. Ashtu? Po sigurisht neve nuk mund të marrim ambulancën e parë që na del përpara. Jo, s'marrim ne ambulancën do si do tjetër. Në këtë radhë, i interesuari ynë donte të shkonte deri në Sarandë, Saranda është larg.
dhe i ka bërë një alamet pasar. I vdekur apo i gjallë, donë të të shkonte? Tani, mund të ndodhë që ti nisësh i gjallë edhe ndëron jetë në vorë. Tu nuk ta ka fajin i zoti ambulancës ty zemra. I zoti ambulancës e shumëta ty të ndihmon të mbyllësh procedurat shpejt e shpejt. A do të thënë është dy në një, ti merr ambulancë po përfundon. Si të duash ti zemra, di që pak sa të mirë janë. Edhe se sa ndere bëjnë, moj. Po ja, unë mbaroj punë qytetarat me motor, ndiq. Do të deri në Sarandë. Që vini në Sarandë që ke? Së në Sarandë që ke. Qytet? Po. Sa lek vete? Në oksigen, se pa mjek, ha? Po, sa vete me mjek? Sa vete pa mjek, sa vete me mjek? Do t'i tregoj gjithë, thamë përshi. Ne në Sarandë me doktor, 350.000 lek veç me oksigen. Shkoj. Po. Mjeku do të dejmë 30.000 lek, maksimumi 30, 25-30 merë. Dejmë atje. Unë dhe të alojnë, që se do të marrësh edhe mjekun, dhe të alojnë me 350.000 lek. Ma është 300 km, në 1200 lek mi marrim km. Dhe ke infermier të në privat të ti? Po, privat. Privat, nuk ka shtitë i spitali dhe kështë nuk marrë. Po së të vjen kush pa lek, 50.000 lek të marrim, se i kam provu. Qisë, është me kilometra, nuk ka shtë gjë, merë Amerikanin, merë Gjermanin, këtë du shti me ambulansën. Vetë të mojnë nga me njësë të që i kam private, nuk kam bashkëmërnare. Pytën Tiran, sa ke kilometri? Unë ta kam logaritë të kilometri, 1.000 lek në kilometri. 1.000 lek ta kam logaritë. Në Tiran e ka 1 euro, dhe 1.500 lek. Qdo kush? Ti këtë dhe ata shërbim të në rrën dhe? Po. Puna bëjtë e rezikshme atëherë kur mund të ndodhë që një nga këta pacient që po transportohet me një nga këto autoambulanca private mund të gjej edhe vdekjen. Dhe në një kohë të tillë duhet rregulluar vendi, por njëkohësisht duhet deklaruar edhe shkaku i vdekjes, por edhe për këtë kujdesen pikërisht pronarët e këtyre autoambulancave. Ne, disi nga në dhja kësë rrëmë, erdë njëmi këtu, në kështë rrësajnë, mutë të shpitalje ka bërë shpina, ka të gjashtë të shpitalje vitë. Erdë ku, e thështë që gjendje e kejë babin, va, të marru të ta qenë sërën, orë shokë të sërën dhe lërë, po, së në që t'ja që shpetë, ti përpër të dëmenin, taj të nëzirën sot, që të shkoje, jo, ta shkojnë. E morë më ambulancë, i thashtë më mjë mësë njësë, më mjë dhe të ti, se e ka marrë atë rrugë. Që u pa, dhe da lanë shpa. Dhe në shpa i kemi këtë përgjë. Në rinë, kemi hypë në qafë kashare, më vorë, diqë në diqë. Masa në unë dërhyrët e mija i bona, masa në punë ato që mësë të qenë me Miko Ligjor, apo të anë, se e kishtë e kartel. Masa qoshën atë e rrëzër të. Epe? Të thashë që nuk duhet të marrësh të parën ambulancë të del për para, sepse në materialin e parë, na thanë 50.000 lek për infermierën, ndërkohë që këtu 25-30.000 lek deri në Sarandë, dhe është mjek, jo infermier. Edhe qa mjeku, mjek me shko me fakultet se infermieri një qërë për të bënë, mjeku të shpëton. Një sekund, dhe shërbim ekstra. Ndodhë që vdes të rrugës, nuk ka nevoj të vuajnë familjarët e tu, Rozi, fare! Ti mbyllë tjetëri procedura shpetit të papatur nevoj, jo po mjekësia ligjore, jo po më thej, jo të thashtë... Së përbëj do të logarit, se mjeku meri 25 dhe infermierja merë 50. Nuk të bëri për shtipje e fakti që thashtë ndodhë që mund të vdesësh rrugës. A, Rozi? Jo e pa asaj rrugë e nisu, shoku Fiori. Asaj rrugë e nisu. Po, jam punë të zotit, a i tjetëri të bënderë, Rita, ni... Të bënde mua betë, më pëdeshe. Që do infermire dhe mjekë? Merë njërin që të bënë mua betë, se fundi afare në minutat e fundit të jetës je. Të pak të në t'i kaliosh me mua betë, shoku Fjallin. What the fuck? A, shtu de. Po, Lushnje. Lushnje që bëhet? Shkojë të pukur me ambulatë dhe Lushnje. A, kanë shalqi brënda, shoku Fjallin. A, papa, pres klik. A, shtu, a? Lushnja? Mirë, mirë, ja, ja. Sa shkon rruga për Lushnje? Si ofrohet shërbimi, a ka bombëll oksigenia, se dhe shtash bombëll gazi për pak? Shko, mund të dhe ti vdesësh me gaz, Shoku Fiori, duan oksigeni, jo gaz. Tu nuk me ndon shtetir. Lire, e kuptua. E kuptua me ti. Si kalo dhe? E që ka këta ambulantë? Mere. E ki një be? Ti e ku, të ke e nukon? Për në një shërbim, në një gjë? Por, ku e ke? Por pra të se mu, sa lek bëndër një dhe pa? A të mu, lajnë të afarë. E jo më kjo mu, nga fajtë pojtë me shoferin. Ku është? E ja ku është të funeralit.
Keni shumë shërbim ambulante? Po. Për të transportuar një shtetë të mund, pacientin në Lushnjë. Ku? Lushnjë? Rroga Lushnjë? Po, sa lekë? 60.000 lekë. Po kjo oksigjen tek ajo? Po. Kjo ambulancë mira? Nga to normale, ku di gjithë. A ti si duhet në momentin në oksigjen? Po. Si të vjetë rrugës? Po në një fermier? Reklama për këtë lloj shërbimi bëhen mes Tiranës, ë? Por nuk e bëre njëri. E po tani jam të mbaroj punë qytetarët, po ha dhe ne gabim po bëjmë. Gabim po bëjmë që ja. Le të bëjnë biznesin. Edhe ata bëjnë ndonjë lek punë, edhe qytetarët mbarojnë punë, se ç'duam ne. Madje un kam dhe një ide. Punët e tjerëve un këtë nuk e kuptoj fare. Shoku Fiori, madje un kam dhe një ide. Te dira ambulancës se bën me hyrje. Ta 2000 lekë hyrja. Se ku i dihet edhe aty fitoj Shoku Fiori. Se edhe abuzoj një çik me çmimet, po deri në laprak, 30.000 lekë deri në laprak. Nduket shumë. Shisha. Ja. Unë të çoj me biçikletë Shoku Fiori. Ah, me zemra, ja. Edhe kur, edhe po të lër shpirti rrugës, pak të një ajër të pastë, nuk kemi nevojë për. Çdo ajrin e pastër po të la shpirti zemra. Po ha, ndiqe një herë, ndiqe o Zoti ma ke mendjen, o Zot, o Zot. Mirë, të lë shpirtin ajër të lirë. Nuk ka kontrole për këtë punë. S'ka kontrole? Nuk ka. Mund të kaloj në të zezën gjyshen dhe gjyshen për ngreqim me ambulancë? Për që s'ka kontrole? Në të zezë? Ja. Ta jep vetë lejen specialisti moj. Thua? E, mirë, mirë. Punonin e ata se nuk ka kontrole nga ana jonë. Ama. E, mirë. Nuk ka ceklin dhe nuk të kontrolon njëri për këto autoambulante. Dhe më të nuk mund të punoj me këto ambulante. Të punosh, dhe nuk ka... Nuk ka kontrol për momentin. Nuk ka kuadër ligjor. Jo. Unë punoj normalisht dhe së më në dalon... Unë punoj normalisht dhe në kujtë unë kam të në inspektoriatin të trojshme dhe. Ti shumë, më duen më dozën e një doktor në një fermier që mund të kemë unë antizë për etë shumë? Jo. Ndronë një jetë rrugës e që ti bëjë unë, problemi e që unë të kemë... Pa, lanta dhe oke, ti fermierin dhe doktorin e vetë. Po, është problemi që ja të kapë në rrugës, a du të që... Nuk të kapë në rrugës, me ambulantën, Po, se s'ke ambulantë, se s'ke ambulantë të njështë, që s'ke ambulantë të njështë, që s'ke ambulantë të njështë. Po, jo, jo, shumë, shumë. Po, mund të ketë një pacienta që se u treqë, i ka presh presa, do të i shpit, ta marri familjarë në shpit. A, që shërbi, për ambulantë të shpako. Dakon, që do të shakidoj një bazë një gjore, që do të ahati, jam më zdi që nuk të të ambulantë.
Është normal që ambulanca do mjekë dhe infermierë, apo jo? Të paktën, unë jam gjithë unë kam një rregullore, nuk di tash. Ashtu dhe. Punoni të qetë. Për aq kohë sa nuk ka një rregullore, ja, për aq kohë sa nuk ju kontrollon askush, punoni rehat. Ndoshta edhe ne u rrëmbyem ca Rozi që e pasqyruam ne direkt te ju do vim, te ju do vim. Ja u rrisim biznesin. No, ashtu dhe. Konsiderojeni si një lloj reklame që e ofroni dhe këtë lloj shërbimi, nuk ka reklamë të keqe. Nesër do të shohim se si është ky shërbim në përrethe, se nuk e kemi vetëm ne Tironësit të privilegj, po, ha, kanë rrethet, rrethet për shembull që vin nga Lushnja për Tiranë, se po në vetëm Tiranë Lushnja. Se do të ndjekim edhe me radhë të gjitha institucionet, se çfarë thonë, se si shprehen, se kush e ka përgjegjësinë për ta kontrolluar këtë lloj aktiviteti, përderisa nuk kanë një licencë për ushtrimin e këtij lloj aktiviteti, Rozi. Gjithsesi, unë them ta bëjmë një xhiro, ta provojmë një herë se si dihet, Rozi. Nuk e di. A bëj çke? Çke? Zoti madh, shoku Flori, s'e shmi këtë tema. Ne dimi iden për ta trajtuar në formë problemi këtë. Mos e lësh gojë të transmetuam sot, se nuk kam vajur. E ka patur Rozana Radi. Arsyeja ja u shpjegon Rozana Radi. Kaç kisha un mirupafshim. E non hanno nessuna chance per vincere. Non hanno nessuna chance italiano. Siete un italiano vero. Buona notte, sogni d'oro. Buona notte, Gabrindisi.